vrei să te bordesh, piesa e pastruar nga compania americană. Cilia ne kemi punuar fillimisht, për shkak se 8000, më falni, 8000 metër janë pastruar nga. Kemi arsur këtu konkretisht për të parë nga afër punën që ju po bëni për pastrimin e zonës së Gërdezit. Unë gjej rastin që në këtë moment të falenderoj ekipin e Otis të Brigadës Suicide për atë punë shumë të mirë që ju keni bërë pavarësisht nga kushtet e motit. Ju me të vërtet keni bërë një punë të jashtëzakonshme. Punë e cila është vlerësuar maksimalisht nga ana e Ministrisë së Mbrojtjes, nga ana ime, nga ana e gjithë forca matosur. Siguroj edhe kryetarin e bashkisë, gjithë komunitetin e Vorës, që forcat matosura po punojnë që këtë territor, i cili është i tyre, të kthehet në kohë më të shkurtër në dispozicion. Dua të bëj me dije gjithë opinionin publik se procesi i demilitarizimit është në përfundim e sipër. Nga shtatori i vitit 2009 deri më sot janë demilitarizuar mbi 83.000 tonë municionet e tepërta dhe me përfundimin e azgjësimit të municioneve në poligonet e hapëra, qendra e azgjësimit të municioneve pranë brigadës logjistike është përqendruar në zonën e Gërdecit për ta pastruar dhe certifikuar këtë zonë pas asaj ngjarje të 15 marsit 2008. Puna është përqendruar më shumë në sipërfaqen përtej ishë rrapartit dhe brenda pak ditëve ne do t'ja dorëzojmë komunitetit dhe prandaj është edhe kryetari i bashkisë Vorës prezent këtu. Dua të falenderoj qeverinë amerikane për projektin e fuqishëm që ka pasur për pastrimin, rehabilitimin dhe certifikimin e kësaj zone dhe me punën që po bën qendra e azgjësimit të municioneve me angazhimin e gjithë brigadës logjistike. Unë ju falenderoj përzëmësisht edhe gëshëtimin e mirë të punës që kemi bërë ne si pushtet vendor, qytetarët, forcat armatosë që kanë bërë pastrimin dhe unë jam shumë i kënaqur sot edhe në fjalën e zëvendës ministrit të mbrojtjes që tha mbrenda pak ditëve, pra 3 apo 4 ditëve ose mbrenda javës, pra do të lirohet një pjesë e kondiderueshme e zonës së cilën është rrethuar nga forcat armatosë për sigurinë dhe është kryer certifikimi i saj. Kjo zonë, kjo pjesë do t'i kthehet qytetarëve të cilën kanë parcelat e tyre për të kthyer punët e tyre të përditshme.